Një varezë për judës mesjetare zbuluar së fundmi në forumin Bizantin të qytetit të Durrësit. Ky zbulim erdhi nga ekspedita e 4-të arkeologjike brenda 2 viteve të fundit në këtë vend. Sipas arkeologës Brikena Shkodra, dokumentimi i këtyre varrezave që datojnë nga periudha mesjetare sillin informacione të reja, të cilat plotësojnë të dhënat e deritanishme që kanë qenë sporadike. Të gjitha aktivitetet kryesore që zhvilloheshin në qytet, qofshin ato politike, sociale, kulturore, organizoheshin eksaktësisht në këtë hapësirë. Kemi ende nevojë të kuptojmë të gjitha këto elemente sa ruhen përmes të dhënave arkeologjike. Për arkeologët, qëllimi kryesor i ekspeditës është zbardhja e dhënave se si ka funksionuar dhe është transformuar forumi Bizantin gjatë periudhës së antikitetit të vonë, nga shekulli 6 deri në shekullin e 14. Këtë vit fokusohemi në mbledhjen e informacioneve të mëtejshme për të njohur historinë e funksionimit dhe transformimit forumit rrethor. Është struktura në fakt më e rëndësishme e qytetit gjatë antikitetit të vonë. Forumi Bizantin, i cili ndodhet në qendër të Durrësit, ka shërbyer si qendër për aktivitetet kryesore sociale, ekonomike, politike dhe tregtare gjatë antikitetit të vonë.